Mirë se u rikthyet, vijojmë të jemi drejt për së drejti në Report Televizion në hapësirën tonë, ku si çdo ditë sillim tek ju edhe personazhe të cilët japin informacione të ndryshme. Ditën e sotme flasim për ekonominë dhe tema që kemi përzgjedhur është pastrimi i parave. Si ndodh ajo në Shqipëri, kush e bën atë, kush janë kontaktet, hapat, por edhe historiku, çfarë roli kanë bankat, po ashtu edhe kompanitë që bashkëveprojnë, pse jo edhe me grupe mafioze siç ishte rasti i Koza Nostrës. Kam kënaqësinë që këtë temë ta diskutoj sot, sigurisht duke sjellë edhe detaje, me zotin Fatos Çoçoli, një prej ekspertëve më të mirë të ekonomisë dhe mik i programit tonë. Përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Ne si jemi bashkë. Atëherë, pastrimi i parave tashmë duket si një fenomen. Kam rastin e 18 milion eurove që diskutohen shumë, një çështje hetimore tashmë që ka zënë vend edhe në Shqipëri, paralelisht me Italinë. Çfarë ndodh? Sa e ndikuar është Shqipëria pikërisht nga pastrimi i parave dhe çfarë ndodh me ekonominë ndërkohë? Është drejtë. Pra ishte një shumë e madhe, preku kurreshën e gjithë secilit prej nesh, opinionin publik. Si në ato filmat, do më thonë me rastet mafiozve që transferojnë parat në parajsat fiskale, na kujtojnë shumë gjëra këto, dhe ndodhi realisht edhe tek ne. Nuk është se është hera parë, kuptohet që ne jemi gjithë një vënd objektiv i parave të pista, qoftë nga mafiozët tanë, dhe temin, trafiqet që zhvillojnë jashtë vëndit dhe brënda vëndit, si çdo vënd tjetër kemi krimin tonë të organizuar, qoftë edhe nga mafiozët për rreth nesh. Kuptohet që mafiozët më të afërt që i kanë mësuar dhe mafiozëve tanë, zanatin, ta quajmë kështu në thojzat, për fat keq, janë pikërisht ata të Italisë së Jugut. Dhe kemi pikërisht, si thua, format e ndryshme të pastrimit të parave, pra këtyre parave të paligjshme. Kemi formën e parë që e quajnë gjithnjë, janë termat edhe në anglisht, introduction in the market, hyrje në treg, pra, e këtyre parave që kanë origjinë të dyshimt. Dhe tek neve ka ndodhur në vitet 1999, sidomos që është shtuar deri në vitin 2014, në formën e apartamenteve, të blera me këto para, dyqaneve, restoranteve, butikeve, moteleve dhe hoteleve, duke u kthyer kështu në pasuritë të tyre këto? Këto janë tërësisht në pasuritë të tyre, kjo ishte forma e parë. Pra, nuk ndrueshin shumë që t'i kishin në emrin e tyre, kuptohet që duke qenë se kishin shumë edhe ishte vështirë t'i justifikonin, i kanë shpërndarë edhe në farefis, motra, vëllai, babai, nëna e merall, edhe të afërm të tjerë. Kjo ishte forma e parë e mënyrës se si parat u përpoqën t'i pastronin, pra t'i kthenin në aktivitetet të ligjshme edhe në vendin tonë. Kjo nuk është një formë që nuk njihet në botë, është një nga format klasike, ka ardhur pikërisht nga ato kazinot e famshme të mafiozëve italian në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe kemi patur një periudhë të gjatë, 16-17 vite, kuptohet që edhe sasia e parave të pastruara, kuptohet nuk është se është diçka migen zyrtare, sepse nuk ka të dhëna të tilla, por el për llogaritë me një nga informacione indirekte të rasteve ndryshme të konfiskimit, duke marrë një koeficient që konfiskohet rreth 1.20-1.25 e asaj që realisht pastruohet. Kemi arritur në këto shifra që 890 milion euro për gjatë viteve 1998-2014. Pra 50-60-70 milion euro mesatarisht për vit, duke marrë një mesatare të gjithë tyre 17 vite. Dhe pasuritë e paluajtshme janë të hipotekuara dhe në pronësitë trafikantit dhe mafiosit ose të afërmve të tij siç e nënvizuar. Pra ishte periudha kur nuk ishte shumë në sy, nuk ishte e regjistruar me regjistra elektronik dhe kishte më pak situatë. Informaliteti ka qenë edhe më i lartë dhe kishte më pak frikë se mos do zbulohej që origjina e kishte të dyshimt. Kalojmë në vitet 2015 deri më sot, ku forma e pastrimit parave vjen nëpërmjet investimeve në themel, sapo merret edhe njëherë tek tabela pararse. Quhet investim në themel në kuptimin që afrohet më njëherë në formën e kontratave notariale, kuptohet gjithnjë pa i kaluar në bankë, sepse banka, sidomos pas vitit 2019, të kërkon gjithnjë migen, në rast se ke para mbi 10.000 euro, të kërkon burimin nga e ke gjetur. Duhet ta justifikosh. Duhet ta justifikosh, ndryshe banka nuk të shërben. Pra këto para ti nuk mund të blesh një apartament në rast se shkon dhe i drejtohesh bankës. Kthehet gjithmonë në prona si apartament, zyra biznesi. Pra, për fat të keq, nuk duam të vëmë gishtin, por i gjitha i vrut ndërtimesh, që është gjë shumë pozitive për ekonominë tonë, një pjesë nuk është se themi që është një pjesë e madhe, por për fat të keq, një pjesë e tyre i vinë dhe me para, kanë me origjinë të dyshimt. Ndërkohë që sasia
E për llogaritur deri më tani shkon nga 600 deri në 650 milionë, ndërsa bëhet fjalë për 1/3 e fondeve për ndërtimet e reja, nuk kalon nga kanalet bankare, rrjedh vetëm nëpërmjet kontratave notariale, përgjegjësia sipas ligjit e noterit për verifikimin e burimit parave është e madhe, por abuzohet dendur, pse përfitimi në dorë për të mbyllur një ose dy sy është i madh. Okay. Pra, 1/3 e fondeve, por nuk është se të gjitha janë me origjinë të dyshim të patjetër të pista. Po. Kemi edhe fonde të bashkëtetarëve tan, emigrantëve, madje ndoshta shumica e kësaj 1/3 të këtyre fondeve, po, që kanë ardhur në blerje apartamentesh të reja gjatë këtyre 6-7 viteve të fundit, që janë para të pastra, por të pakaluara në bankë, sepse vetë emigranti nuk ka dashur të paguaj taksat mbi shtetin ku i ka marrë këto para, qoftë në Itali, qoftë në Greqi, në Gjermani e me radhë. Kështu që nuk mund të thuhet që 1/3 se zbën, sepse fondet janë të mëdha, do të bëhet fjalë për 2.2 miliard euro të hedhura në ndërtimin shqiptar në këto 6-7 vitet e fundit. Dhe 1/3 e tyre nuk është se është e gjitha e pistë, por ama një pjesë nuk e dim, sepse nuk ka shifrat të sakta për këtë, siç e kemi theksuar edhe për rastin e parë, janë për fat keq me origjinë të dyshimt. Ka një forum tjetër që janë kompanitë guack për atë pista nga korrupsioni ose trafiqe që i largohen Shqipërisë. Kjo ka ndodhur përgjatë 2007-s dhe 2020-s. Ka qenë një periudhë kur në sasinë 350 milionë eurove. Po, ku sidomos në vitet e para deri në vitin 2013, destinacioni kryesor, kemi patur disa portfolje, jo pa gjë brenda, pra kishin diçka reale, ishte parave sa fiskale e Kipros, ishut Cayman më pak. Dhe pastaj harta u rrit me të tjera si thua parajsa fiskale. Nëse lexojmë rasti i fundit që intereson ndoshta edhe më shumë qytetarëve, po edhe ne kemi transmetuar si pronarës italian Francesco Zumo, me lidhje me Cosa Nostrën është i veçantë se përfaqëson para të pistat, pa lidhura me korrupsionin apo trafiqet shqiptare, por të sjella në Shqipëri për të pastruar nëpërmjet kompanive guacka të ish pronarit shqiptar të Armos, kompanis naftës. Po, flasim për 350 milion euro të korrupsionit ton, të trafiqeve që kanë ardhur në Shqipëri dhe pastaj janë larguar Shqipërisë në formën e kompanive guac. Ndërsa ky rast ishte para e një njeriu të lidhur me Cosa Nostra që dëshironte ti pastronte në Shqipëri në këtë formë që e shpjeguan për qytetarët. Do ndalemi te ky rast që ti ke sjell, fatos pikërisht tek rasti Francesco Zumos, cilat kanë qenë hapa që ai ka ndjekur, kontakte që ka patur, lidhja me banka dhe bashkëprimin ndërkohë me kompaninë që thuhet që është ajo e hidrokarbureve e Armos. I shikojmë pak... Ishtë pronarit e Armos, po. Po. Tek tabela e radhës, se si po. Ka funksionuar Cosa Nostra në Shqipëri pra, në përmjetë kësaj skemë. Diçka ka ndodhur në muajt e fundit, Migen. Pse arsyeja që ta kuptojnë gjithë qytetarët? Ky zotëri që është si përmarës ndër kryesorët gjatë gjithë 30-40 viteve të fundit, sepse është edhe i moshuar 89 vjeç, ka patur lidhje me klanin mafios që e zotëronte praktikisht Palermo për një periudhë të viteve të erta të aktivizimit shumë të fort të mafjas në Italinë e Jugut, sidomos në Sicili, flasim për vitet 60-70, dhe shikojmë edhe nga situash materialet që kemi marrë nga vetë mediat italiane që e kanë dhënë njoftimin, ndërtoj rreth 2500 apartamente banimi nuk ishin pak në nivel të parave të sa kohë, me leje ndërtimi në bashkëprim me kryebashkiakun mafios në historinë e Italisë, është i vetmi kryebashkiaki i qytetit të madh siç është Palermo në Itali që realisht ishte me lidhje të plota me mafian italiane ndër më të forta të Cosa Nostra. Po çfarë ndodhi? Në 1 dhjetor të 2020-s kemi një aksion si thua shumë të fortë të prokurorisë të Palermos, prokurorisë italiane për t'i konfiskuar këtij njeriu pasuritë që kishte në Itali. Kishte pasuri të jashtëzakonshme, mund t'i lexojmë tek cilësimi, pra me një vlerë 150 milion euro. 150 milion euro, shumë apartamente, vila, toka, ferma në Palermo dhe në provincën e qytetit. I kalojnë shtetit italian, si dhe 5 komplekse banimi në zonën e Sienës. 11 kompani të tjera janë sekuestruar. Ky njeri tani që ngeli, si thua, pa para, pa prona në Itali për shkak të kësaj sekuestru. Sepse shteti ja mori. Tani po shikonte parat që kishte jashtë vendit. Dhe nëse kalojmë edhe tek slajdi tjetër që kemi përgatitur, regjia na ndihmon. Ky bën diçka. Kishte rreth 20 milion euro në Liechtenstein, në një qytet shtet të vogël, edhe ajo parajsë fiskale, dhe këto para mendoi t'i sillte për t'i pastruar. Ku t'i sillte për t'i pastruar? Gjykoi që mund të pastronte o në Malë të Zi, o në Shqipëri, nëpërmjet kompanive guacka të formës të pasimit parash që neve e shpjeguam pak më përpara. Por si do të realizohej kjo? Po, pikërisht
Kjo do të realizoj, këtu kemi një konkluzion në lidhje, në që fëse vim pak më përpara me raportin. Qëfar ndodhi realisht? Më një 18 qershor të këti viti, kjo zotri vjen në, po, është një tutje, për nuk ka rëndësi, ne shpjegojmë edhe duke folur, vjen në Shqipëri dhe kërkon pikërisht që të realizoj një transakcion. Këto 20 milion euro ti pastroj. Vjen në Shqipëri, për ndërkohë bisedat i kishte bërë në Itali, me ish pronarin e armës. Dhe në këtë periudhë, ai kishte menduar që këto parat ti pastronte në përmjet kompanive guacë të ish pronarit e armës. Ndërkohë, Migen, edhe ai kishte marrë 2 milion euro, si tu ashtë pjesën e ti, 10% për këtë shërbim të pastrimit. Shikohet me shumë kujdes që 18 milion euro i dërgon në një bank tregtare të nivelit të dytë tek ne. Pastaj çfarë ndodh? Që e konsiderojmë, kemi edhe këtu konkluzionin, një histori suksesi. Ndodh që në Shqipëri, ndryshe nga çfarë mendonin, ndryshe nga çfarë mendonin mafiozët italianë në bashkëpunim me ish-pronarin e armës, në Shqipëri ngeci kjo shumë. Pse? Sepse në 2 maj të 2019 kemi patur një ndryshim shumë të rëndësishëm të ligjit për pastrimin e parave, pra parandalimin e pastrimit parave. Cili ishte ky ndryshim? Fakti që bankat në mënyrë automatike për çdo shifër më të madhe se sa 10.000 euro deklarojnë burimin. E kërkojnë burimin dhe njëkohësisht sinjalizojnë. Çfarë sinjalizojnë? Sinjalizojnë drejtorinë e përgjithshme të pastrimit të parave, pranë Ministrisë së Financave dhe kjo ka lidhje të menjëhershme me SPAK, pra me strukturën tonë kryesore që shikon të gjitha aktivitetin kriminal dhe të lidhur me financat, me paranë. Kjo ndodhi edhe me këtë shumë. Banka sinjalizoi drejtorinë e përgjithshme të pastrimit të parave, kjo e fundit SPAK, SPAK u lidh me Interpolin italian, me prokurorin italiane dhe me njëherë prokuroria e Palermos, që ndërkohë po e kishte në radar, sepse i sekuestrojnë 150 milion euro, thamë, në dhjetor të vitit kaluar, tani shikon që ato para që ishin në Ticino të Zvicrës, pa që kishin kaluar nga Liechtenstein në një bank të nivelit të dytë në Zvicër, kishin kaluar në Shqipëri. Fakti që kaluar në Shqipëri, çfarë bëri? Bëri që me njëherë SPAK-u të jepte urdhër për konfiskimin, për bllokimin e kësaj parare. Vetë banka i mbajti her pas here, si thua, qoftë si përmasin italian, qoftë ekonomistin e tij që erdhi disa herë në Shqipëri për ta zbllokuar këtë shumë, i mbajti me, si thua, gajret, që themi neve, në kuptimin që ndërkohë strukturat speciale hetuese, qoftë në Itali, qoftë në Shqipëri, të bënin punën e tyre. Kjo punë u realizua për një periudhë shumë të shpejtë, normalisht për afatet të zakonshme të hetimit, rreth 2-3 muaj mi gjen, dhe kemi më 12 në dorë operacionin blitz, arestimin në gjendje shtëpie, arest shtëpiak të sipërmarsit, dhe arestim me burg për ekonomistin e tij që kishte ardhur disa herë, po Fabio Petrucela, kishte ardhur këtu për të bërë transaksionin dhe për të zhbllokuar këtë të shumë të bllokuar prej nesh. Por ama historia e suksesit që ndron me atë që në Shqipëri këto para të lidhura me mafien italiane nuk shkuan më tej, nuk shkuan në Bahamas, ku mendoj që brenda 5 ditësh do të kishin kaluar, apo në Hong Kong, që ishte edhe destinacioni që menduan këta vetëm për ta zhbllokuar, ngelen këtu dhe besoj do t'i kanë kaluar ndërkohë që flasim shtetit italian, sepse është një konfiskim i parave që janë, i takojnë qytetarëve italian, i takojnë buxhetit të shtetit italian. Për të ndalur pak tek ekspozimi dhe tek rreziqet që kemi ne si Shqipëri përballë pastrimit parave, por edhe se çfarë duhet. Është një histori suksesi, por nga ana tjetër Migen është edhe një këmban e fortë, sepse tregon që ne jemi të ekspozuar përballë çfarë? Janë 200-300 miliard euro para që pastrojmë në vendin fqinj. Italia është një vend shumë i madh, është ekonomia e katërt e Bashkimit Evropian. Dhe kuptohet që në të ekonomi me triliarda euro prodhime vjetor, ke edhe para që do me të njanë të forcave kriminale të mafjes, ne dim që mafja, sidomos në Italinë e Jugut, ende ka stronghold, si quen, ato pikat e saltë forta, dhe një pjesë e tyre edhe mund të provoj, si që provoj, me këto 18 milion, 20 milion, të pastrohen, duke përdorë Shqipërinë, madje duke përdorë edhe sistemin tonë bankar. Në Shqipëri, po. Ju ngeci sharra në gozhë në kuptimin e një sprove me këtë shifër të madhe, nuk besoj se do provojnë më pak në përmjet bankave. Dhe mbasi kjo mund t'i frenoj, realisht. Kjo mund të realisht, si thua, ta bëj Shqipërinë
që të dalim në fund nga lista gri, sepse kemi rihyr. Mjegjen dhe kemi rihyr pikrish për atë. Kur kemi rihyr? Vitin e kaluar? Neve dolëm në vitin 2015 dhe vitin kaluar rihym si vënd me rezik të lartë të pastrimit të parave. Pse? Pse? Sepse aktiviteti i ndërtimit tek ne, për fat të keq, edhe pse është kaq i gjallë, kaq pozitiv, është lokomotive vërtet e mirëfirë të ekonomisë sonë, Miguel, nga ana tjetër, lejon, si thua, si puna e një spungjeri që edhe pse i mbushur, rrjedh ujë, pra përveç parave të liqme që janë shumica, përveç parave të emigrantëve që edhe pse skalojnë nëpërmjet bankës, janë sërish kursime me djersë të pasër, kemi për fat keq një pjesë, nuk e dim se sa, por mendohet një pjesë e konsiderueshme, prandaj edhe strukturat monitoruese, siç është Manival, është një strukturë, një komision ekspertësh në Këshillin e Evropës, neve na kanë rifutur në këtë listë. Shpresojmë të paktën që me këtë bllokim të provojnë edhe të ridalim, sepse meritojmë deri diku me mënyrën se jemi sjell vitet e fundit. Sidomos pas majit 2019-s, unë kam provuar edhe vetë, kam patur një rast kur kam dashur të bëj një investim në fond e investimi, ishte diçka më shumë se sa 1 milion lek të reja, më thanë nga i more dhe detyrova, po, gjë ishte normale, mua më bëqevi për vendin tim, e kisha një kontratë që i bjerë e një toke të trashguar nga gjyqi, dhe pastaj pasi u bind, banga lejoj që po këtë fond, unë ta kisha investuar për të artën e fëmijëve të mi. Çfarë pra, të bërë ndërko, zoti Çoçoli, për të ndalë edhe tek mikrofon? Në atë parë, pika më e dobët që kemi janë notarët, jo sepse nuk janë profesionistë, jo se nuk e bëjnë detyrën e tyre, por ama presionin mbi ta që këto para me një origjinë të panjohur të mund të vërtetohen prej vulës dhe firmës së tyre në rastet e kontratave që nuk kalojnë nga banka, sepse me bankë është shumë më vështirë. Pra kontratë që vetëm kërkon firmën dhe vulën e notarit që ndërtuesi të marrë këto para, siç e tham, investimin në themel dhe pastaj të investojë në pallatin që ndërton apo në qendrën e biznesit, vlerë mbi 10.000 euro. Këta duhen realisht kontrolluar. Dhe e dyta, SPAK-u ka nevojë urgjente, ne i themi gjithnjë, kanë nevojë ata të shkretit, do më nga të gjitha anët po kërkojnë edhe mjete edhe fonde, por të pak të 2-3 specialistë të gjurmimit dhe pastrimit dhe të atyre situash si realizojnë pastrimi i parave, sepse të pak të ketë 2-3 prokuror të tilë që edhe po të mos i ketë specialistë, sepse janë shumë të rallë edhe në botë këta, që kanë djenit e plota, por të kenë trajtimi intensiv, ka situash trajnerë të trajnerve që mund t'i formatojnë për një periudhë edhe të shkurtër kohë, 3-6 muaj, po e kemi donë së tërshme. Faleminderit shumë, zoti Çoçoli, për gjithë shka tham, temë shumë interesante dhe e elaboruar në mënyrë mjaftë mendojmë se ishte në kureshin edhe interesin e qytetarëve të dinin. Duke qenë se është edhe shumë temë aktuale. Faleminderit shumë, zoti Çoçoli.